our locker room. Yes, boy! Today you have to win for one reason. Right. Our game is our game. Eu unul meni în istorie. Este mergit fitur la multe kvalifikume. Podcasti sportiv në zhveshtore vjen çdo të mërkur nga ora 19:00 vetëm në Urban FM. Atëherë jemi në episodin e radhës të podcastit në zhveshtore ku natyrisht gjithmonë intervistojmë apo kemi mysafir sportes, po për herë të parë kemi dy futbolliste, edhe kemi dy futbolliste të kombëtarës së Kosovës, por që luajnë edhe për dy ekipe shumë të respektuara në Evropë. Kam Erleta Mehmetin edhe Viola Avdullin këtu në studion tonë të Urban FM. Mirë se keni ardhur, çika. Mirë se çatam. Mos rëni ka serioza, mos rëni. Kemi diskutuar. Faleminderit për ftesë. Që sa mirë, apo që sa mirë, po dënë më përgjigjë të shëjë zinë me volçep. Apo vjen mirë që venisë me një energji shumë pozitive, ne vet shumë i suksesshëm po besoj për dyat për Juve. Thashë në fillim Erleta është pjesë e klubit të Hoffenheim në Gjermani, kurse Viola është në Zvicër te ekipi i famshëm Zürich. Po nisim me ty Viola, çu ka qenë viti 2023 për ty në aspektin sportiv? Qysh ka shku karriera, di që ke pas një lëndim së funde, po deri te lëndimi qysh ka shku? Deri te lëndimi ka shku shumë mirë, e kena fitu vjetë verës, kupën me Zürichin dhe me kombëtare, asë një lojë që kena hupë, 11 lojë kena fitu. Edhe një loj barazim, besoj që... Për mësysh u konë që aja këndu, vëta. Po, dhe ke unë, pre ka që. Besoj që u konë vitë shumë i mirë, deri se a ju më ledu para tre mujve, amo besoj që kam u këthy. Dal nga dal, përshë që edhe po përgaditësh për me rikëthy, ke pas një lëndim të krajt, apo? Po, e ku më thy klavikulen. Po. Ka qenë në gjatë një loje ka ndodhë kjo, apo? Jo, në stërvitje. Në stërvitje, okej. Erlet, edhe te pashtu ke pas një sezon të sukseshëm me skuadrën e Hoffenheimit, edhe pashtu normal të sukses e ndërlidhën me kombëtarën e Kosovës, si do mos ndeshën e fundit ku patën një super paracitje. Qyshe cilësën vitin 2023 për ty, qysh ka shku? Për mu ka shku shumë mirë, me kombëtarën edhe me klubin. Hoffenheim i kena rritur në vanin 4 tash sezonin e kalume. Po shpresojmë që për tjetërën vit duhena me arrit venin e tretë për me shku në Champions League, të këshyrim që vjen e armën. Kunder neve me lujt? Kunder njëra tjetër, zë. Të këm një pitë kush cila. Ja, vle me ardhë. Ama, s'ko lidhe, besojt, kush o me afurë, të pëmëne, kur del të klubet, të Hoffenheimi me Zürich. Hoffenheimi. Ama, mirë pro mos le me lujt me Hoffenheimi në rrugë. Mos shëta, mo. Edhe kështu me kombëtare, mirë adin që shëta Viola, asë një lojë si kina u, po nga më ngonë tash Viola ka fune, ka orë si fanca e jënë. Po, ka që në e po të zërë kërë viti, u gënë fanca në më një amenë, s'ka pripën kërë lojë amenë erë atë i marë me juve, me u përshëndetë dhe me përqafu. Okej, përplasim tash pak, jënë e dy vajza që një linë në diaspor, pjesa shumë e rëndësishme e krejtë vendit tonë, po po du me nisë me diskutu pak që shë e keni është ndoshta problem një vajzë, një grua me nisë futbolin, një femër, po Kosovë pak më ndryshë. Qush ka qenë për ty? Qush je lidhë me futbolin? Më të thënë drejt, une s'kum pas qef më lirë futbol, ta na dikur Bobi më ka shti me zorë. Oke, ja më shafas ke pojnë, ba, ha? Bobi në pas ke shti, në pas ke. E, pak, ashtë. Bobi më së nga pëtë kjesën. Të fojnë, ba. Mi kam dy vlaznja, ato kam pas lujtë ma herët futbol, edhe ta na ka thonë, hej, edhe ty pulun shumë mirë me top, pëse s'po shkonë. Edhe atërë, që të ku jetu, në s'ka pos ekip të femëve. Edhe ka thonë, hajde, shko me djam. Thash, jo, bab, me djam, kur njët, s'ka me shku me lujtë futbol. E tana një ditë, tha, hajde, po shkujna vesh me shku me murë vlaznit edhe me këshyr pak. Tana shku ma të edhe më tha trenirë, hajde, rejta pëllu, më thash, jo, s'po du. Tana i Bobi, tha, hajde, shkujna bashkë, edhe Bobi jine me mu në fushë. Edhe tana dikur, a i dollu në të lujtë, se kom pas që ka dollë, edhe ka po trenirë që pulluj mirë edhe ma ka po minjarë adin sanët për me anistan e të djemët, e qashtu tana më duket një 10 vjetë kum lujtë veç me djemë. Oke, edhe kjo, po pëse që ka bojë që tash kur lunë me femna, kusa ka ta, në shamë në Bulgarin, ka 2-3 smyshën me të nojë. Viole, dhe te për mdo këtë, kejë një gjashmërin, do shtë akështu për mes vlaznive, apo qysh ka rjedh me unë ka dru në futbol dhe për ty? Po, edhe une kom një vla matë malë, a i ka lujtë me shokt para banesës, ta një edhe une ja kom njës me lujtë me 5 vjetë, e kina pas një kushi, që më ka po, e ta një ka vitë prindrit e mi, hej,
aban që ka ju marrë me lujt me një klub se po dika, diçka. Okej, okay, tani çfarë? Shtuka... Veç dedikon. Dedikon, tani sigurisht jeni përmirësuar në vazhdim. Okej, okay, Leta përmendet që me një formë interesante ke nis futbollin, po vëdu me ditë çush ka qenë reagimi masanej familjare, po flas tur këtë pjesën që e kin Kosovë, prandaj lidha edhe pyetjen. Çat kanë thonë se jo shumë sporti preferuar është tek na, edhe besoj pi shoqeve që i kite te kontarja. Çat kanë thonë kush e rret se ata familjarët e parë duke nis prej babit, babit ti ka e papat e parë. Po, po nuk është normale kështu me lujt një çik tani futboll. Po, unë e gjithë e këmë pasë mbështetin nga familia, adin su kom problem. Ka një herë të ne kanë thonë, kur jam lëmdu, për shemë, tash mamal të ne kanë thonë, pse pëleni me dia me lujt, ke veç lëndut, nuk është për qika, po rol, anin su kom në shpesh që këmë kanë thonë. Kështu përgjithësim kanë bështet edhe kanë orë nga për loj, adin, që shumë në kanë për cilë, po. Viola, për ty, a ka qenë shtira, a ka pos komente për familjarve, me thonë, më se meru me shkollë, se me diçka së është futbolit për ty në këtë rast. Jo në aspekt në kualitet, po për shkak që e femër. Jo, asë njëherë kërë së më ka përzi dikosh, edhe prinderit më kam bështet, familja këtë. Mami pak u kanë u tut pak, ka thonë se lëndohësh edhe a mu dikur umësu, edhe më kur së më kam përzi, asë një familjor. Po diskutojmë tash pak, Viola, që është një ditë tash jashtë të lëndimin, se e ki një program të veçan normal për përgatitje, po që është një ditë e jotja gjatë kampionatit, kër e kene qysh i përkushtohë, shkon fitness, pastaj qysh kërë organizon ditën si futboliste? Po na në Zvicër, futbolistet, do të me punu. Se... Ndryshe për Gjermanis. Po shijet së më vëllë e rrida. Okay. Po, une qona më nxes, shkojnë pun, mas punës shkojnë stërvitje, edhe më varë tani të mërkurën, për shembull e kina të lirë, në kësham. Atë bidë ujë. Pajmë dërë. Dërë në dojë, djallë. Kina të lirë, tani na dojmë me shku në fitness, a më kështu punaj të nditën, tani... Cila është puna jote, ma në të regan? Qa po këtër? Qa po këtër? Qa po këtër? Hajt, ka të veç pak, ka të. Së po mujmë e qëllu. Hajt, hajt. Në e sanë, së po di, modele? Jo! Jo shkërë, rëvaj. Arkatore, po thënë, gjura. Arkatore, du keshëm. Shpas, ishtë po do në me, ashtë do në më pëndë, a bajtër. Moni jam suse qerdhës. Sa profesion i mirë. Suse qerdhës, nice. Edukatore. I bjerë këtë të natë. Edukatore, po. Edhe do më thonë punë me fëmijë. Qështë është kjo punë kërë e krasën me futbolin, masi veç e përmende, pak a shumë, ndoshtë ndërlidhët, diçka se ki punë me një, adin, me një numër matë madhë njerëzve, në këtë rasë me fëmijë, ki punë me grupë. Në manë pak a shumë futbolin këtë rast, mi kuptu fëmijët edhe pse është një specifik shumë e madhe me fëmijë me punu. Besoj që edhe puna, unë një mamë për futbol, për shembull, unë e kam përgjësin për ma shumë njerës, tani për shembull edhe në Cyre, jim kam kapitene, gjysë anglisë, gjysë shqipë. Besoj që di, e din që me folë, që shë me majtë një grupë, besë që puna edhe futboli bashkojnë. Okej, Erlet ti ndryshe prej Violës, futbolin e ki primar, apo? Po. Je pjesë e një klubit respektuar edhe në konkurrencën në meshkuj. Sigurisht ka një përgjegjësi pak më ndryshe kur ti i përkushtohesh të ditën futbollit. Çu janë obligimet e tua ditore kur je pjesë e klubit Hoffenheimit na trega? Do të me thonë që unë e studioj. Okej, okay, domethënë e ke edhe online kështu që më më rregullu vet kur du me studioj. Po, edhe nashta një dy muaj sans këmbo dhe rejta, shumë, e kam së ditë. E dina ta, veç që e ongullat, që e ongullat. Musë më thonë, bobe, mo me veç futbolin të bo, banë edhe dishka tjetë. Qëto këna me ndërpërreqë, mështë e një, tani mështë. Ja, ja, veç për juve, për informatë, jo. Se jo për një me. Oke, që ka për studion? Edhe marketing. Oke. Po, edhe kështu me ditën normal që e kam, kur kam me treninge sana, une prej dhejtë, mëngjas, deri në ashtan tit në kësham jam veç të fusha se këm si një kampus, edhe aty të anaj kry fitnisin e kry ushtrimet edhe në gati... Bukën, po hoj edhe buk aty, e të anam përshdotët, po edhe... Adi një dit përsham më tash me dy ushtrime, i bjen të anaj e bojna një fitness, dolim jashtë në fush e kam për shamë të ashtë veç për pozitën të amë që shoshtroj, adi kështu zekman einzel training. Njëmë e një të një. Njëmë e një, përshas shumirë. Ju njëmë e një, njëmë e një e bjen
Jo, me trenerin edhe lojtarët. Okay. Kështu, atë një person personale është, po kuptoj. Edhe tana hojna bukë individual, bashk, individual, pa, çash. Sa dhona arrua, të mja njës me fol gjermanisht. Edhe, po, tana hojna bukë, edhe mas, na gjithë e bojna para treningut, e kenua një pjesë fitnessit, do të me bo pa tjetër, shkon 45 minutë deri një orë, e tana, qështu, kur shkon tani edhe treningu 3 orë, tana me shumë gata atë, po tani ditën atë, tana më shpe, qështu. Je pjesë, si që thashe, një klubi që është njërë edhe të konkurenca e femrave. Sot je kështu krenari që je pjesë e klubit Hoffenheimit, e dimë kemi edhe Fisnikun i cili është pa. Edhe i huazuar prej klubit Hoffenheimit të Austria. Pa. Kemi pasë edhe ato në emision lidhe direkt, sepse ka qenë Austri. Mm-hmm. Që është bërë mëni që pjesë e këti klubi ka që të rëndësishëm në Bundesliga në Gjermane, sepse është një brand i madh i futbolit Gjermane. Po, jo shumë krenar jam me Çako Marit e rritasht. Unë e kurs kisha minu që ka me arrit që shtu me futbol, se mm-hmm. Në me kur ja kom njës tana futbol dhe për mu kom bësh për qaf, me lujt, po tana e kom po që e pushkoj ma nalt, edhe dikur tana u bo kështu, adin, ke mujt me po, okej, okay, kum arrit të shka ma të madhe dhe që ta është një me shumë kërë. Full fal. Fa koment. Kjo s'pë të ngonë kur, e lida s'pë të ngonë dit, kjo është kujdes. Edhe, po, çështo. Okej, po ashtu do të vjol, Zürich është një klub shumë i respektuar në Zvicër edhe në pjesën e Evropës. Ka përgjegjësi, kam pa disa fotografi kur i poston koti fos, po ka grup mirë. Çështja është që e pjesë e Zürichut. Nina shumë krenare se kena shumë vajza që kanë qef me lujë për Zürichin, jena klubi më i mirë në Zvicër. Edhe i kena fansat më të mirë. Një vesh e pasionuar. Ultrasi. I vesh tifozi i pajest me fanel të Zürichut. Jo shumë mirë është edhe ndina shumë krenare që ku mujt me arrit. Duke po që jeni shumë shoqet mira, se ndërprejo ndështë ta pak, a keni mujt me diskutu në erë për nivelin e ligës Gjermane dhe edhe ligës e Zvicrës? A diskutoni me njëna tjetërën? Jo më diskutim, po na kështu përgjithësi pak adin e dina që Gjermania është një ligë fort, mm-hmm. Edhe na për shembull Hoffenheim shumë shpesh e bojna lojë miqësore me klubet e Zvicrës. Mm-hmm. E ta na shihet që na pak me një nivel pak më të mirë jemi. Mm-hmm. Jo, ti që shosh komenti, mas e përmendi pak a shumë, e shë dallimin mes ligës Zvicrës edhe Gjermanisë, pak të në përshumë në pagesa dhe gjëna tjera, kjo është një pedalime kërësor. Pre futbolit femra në Zvicër edhe në Gjermani. Po, shumë, më qërë thar leta ku lujna kunder Hoffenheimit ose po diko ekipin Gjermani. Do këtë se janë edhe kështu me trope, me fizikisht, po, fa imdirit. A përshen një në tjetë në shpër plecën. Po, na, qështu? Best du e ki qështu. Okej, qështu ke kjo nofka ju i bashkë e kene? Violeta. Violeta. Kuka i ratë këtë seri. Vesh edhe Violeta po në mëngën në... Urna? Teta Leta. Okej. Po. Do këtë, edhe kur i në komptare, në shkojnë në bashkë në dhomë. Po, edhe kina tani ko mu... Me diskutu. Me diskutu. Me mojë kore, me diskutu. Zakonisht falin gjermanisht, e po është si edhe të... Jo, shqip, ma shumë shqip, për me mësu shqipën ma mira. Në shpe mas jena të shqip, ja. Bisedën e shqip me vleznit, me familjart. Kryesisht apo varë tash, mas i po vini prej punve, ju me të shtirë, kërë të dhe shqip. Jo, unë e përshamu vesh shqip voli me print edhe këto familjare, se... Mu më doket edhe palidhe me fol me ta gjermanisht, se jam mësu me fol shqip me ta. Edhe doket si mi mshef, diska po, ati. Po, jo si ti, adi s'moj. Edhe kështu me vlaznit ka njerë, kështu pak ma të përzime, mm-hmm. Se ka njerë për shtatë ma shumë me fol nashta gjermanisht, kur është ambienta për me fol gjermanisht, ka njerë të nashtë shqip, po. Po gjithsesi edhe te Viol po edhe te Erlit përkundër çështës që thashë më herët keni lindë dhe jeni rrit në Gjermani respektivisht Zvicër e keni pasur rrethin më të madh me gjermanë dhe zvicran kogja mirë edhe familjet të juja do të më përshëndet për punën që e kanë bërë me folë dhe kaq mirë shef. Po nalemi tash tek diçka tjetër po flasim pak në momentin kur keni nisë me luftë futboll pak a shumë të dyja thatë se nuk keni prit me qenë pjesë këtyre dy klubeve po me suksese dhe me ato çka keni kallzu ka arë puna dhe deri tek ftesa tek kombëtarja Kosovës. Viola, të kujtohet kur ka qenë një raport kur ke marrë ftesën dhe qysh je ndjesë? Sigurisht ka qenë tani një krenari ekstra. Alo, po dridhesh, moti u kum, ka dalë se moti u kum. Unë e kum ardhë 2019, e kum pas lojnë e parë, mm-hmm. Miqësore në Luksemburg, kum kujtohet. Ju më gëzu shumë. Po, para se me të ardhë, qysh ke edhe kontaktja, kujtohet, qysh kanë kontaktu, qysh kanë gjeta, ju befasove, me thonë, o, Viola,
përkëm të orë në Kosovë. Alo, Kosovë, përdu me orë. Aktoj mërë. Edhe Gesa për mdo këtë Argnesa e ka po. Përmen Agi Gani. Gani Muslio. Po, për mdo. Që së është e androjnë në montajë, në stani. Agi Gani. Agi Gani jeton në Zvicër dhe ka punë me të komtarës. Vjen me në këshirë loj, jo veç neve, po këtë vajzaf në Zvicër, edhe tani unë ka vetë heja pëtu njerë me shku me provu. Tani ku menu edhe ku më thonë, hej, po. S'ko shansë më të mirë sa tash, po. E tani më më kaftu Kosova edhe ku më shku me lujtë, ju më konë shumë nervous. Nervozume, po. Ju nervozume. Emocionume. Po, emocionume. Nervos është nervos. Nervozume. E kuptoj, okej. Edhe... Kur kom shku, unë kam prit shumë mirë lojtarët. Duke fillu per letës, ta është nga kalëzëna foli me kapitenin. Ju kam pak ma, që me thanë, s'kom fol shumë, se pak im kom... Ma e qëtë, ha, vetë s'po dukë është, kështë s'po dukë është. Një me, këshyre që shosh tash në komtore, e që shumë fillim, bashkë dëgjysh në ndryshme. Dalinja, pse më fillim... Fillim hit s'ka fol, edhe s'ka bo, adin me që shumë, ka shumë pak respekt. Pullën plej, dhe se ka prejkë, më ndukën. Ta natë parën luj ka po, Okej, okay, super, po flasim, po du me diskutu ma si në taj Viola, kalujem tani të Erletha. Prend, që shke reagimi ty në duke di që sigurisht kanë lënë diçka keq përshka kushteve ndryshme o dash me dalë në Zvicër, edhe përshka situatës politike. Që shukon reagimi kër e kam pa lënë tonë të parë për Kosovën, e kam dëgju himnin, e kam pa fanelën tonë vesh, që shkan reagu? Shumë ju në gëzu, ju në kanë të dhëtë babi edhe mami në Luxemburg, edhe mami sot më thot, halo, hej, Samir është me lujtë për vendin ku ka lindë mami, babi, familja, këtë. E sigurisht ke bjën shumë krenonë. Letë kujtot, që është ka shku proceset e kur kanë ftu, që është ka qenë ftesa dhe që janë kur menimet e para tua, kur kanë thirë Kosova? Unë atëherë kum pas lujtë për Gjermanien, prej u 16 erin unizat, edhe kum pas dollë prej u Teams, adin jam kom për ajëm me dollë, edhe atëherë kur kum pas lutën e për Gjermaninë s'ka pas kombëtarët Kosovës për femra. Edhe tana kur e kanë qel, do me thonë, më kanë ftu se di më kush u konë kontakti i parë, ama direkt për federatës ka orë dikush, adhe më ka thirë, ka thonë, po vinë atëherë kur kum pas lutën në Wolfsburg, ka thonë, po vina në Wolfsburg, më taku edhe po dhe më besedu diçka me ty. Kam pasor eksa atëherë në Wolfsburg, edhe më kanë thonë që po kanë qafë, unë e me orë për Kosovën. Edhe atëherë, se di, më ka pas shku puna mirë këtu në Gjermani. A ke pos dilema aty kur e rëftesa se? Jo, dilema jo, ama unë e vetë jam konë se se di, a me shkua, a me s'me shkua, din o konë se... Sa në ri, ku me ditë ke pas më mirë. Po, edhe për karjerë, se di, a është Kosova më mirë, a me nejtë në Gjermani, për që ta. Edhe tana kur ku pëshku, ku më thonë, a ne povime në grumbullim, veç me këshirë qysh është, qysh është, adi qysh janë atmosfera, adhe krejcanat. Tana këshirë, adi në masaj qysh me vendos. Edhe tana kur jam konë, u konë si, vizak, më në enshajdum. Ni... Të të nani për këtis? Birmani për këtis? U desht me zgjell. A, okej, vendimin, okej. Vendimi nga zamrës që me orë për Kosovën. Se une, princëm kam bërzi heq, une veç i më kaldu që shtu shtu. Asbabja? Ja, asbabja, ja, asbabja. Që dit, që mështë, po që dit, no. Pas ka me të rej, babi. Veç i kum vet, i kum vet, adin qa po menoni jo, po ato kanë thonë qysh te po dojnë me vendos, adin s'po dojnë më përzi, se është adin dishka ma e madhe. Edhe tash, ato më thonë shko për Kosovën, edhe tane unë në fundi fundi me thonë, pse kum shku për Kosovën, adin një në kaq. Po, edhe unë i kum thonë, tane kur i kum thonë që jam vendos me shku për Kosovën, te për janë gëzu. Ato kam pos shpres që kam e thonë Kosovë. E tana që shto, kom shku me një grumbullim, e mu ka pëlqy qaqa, din, është ndryshe se në Gjermani jo kom pak si ma ftoft, që ba me thonë, është, adin, Gjerman që shto nashta e kam përgjithsi, edhe në Kosovë kon, mu dok ma se që jam shpe. Po plus aso që shë përmendë dhe leta që ka qenë e mira është që me qika që jo dhe ka fillu, po, themi cikli i komtarës usohës, e keni me mirë shënë librat historisë në fartëmë, se masë s'ka pos edhe si komtare, sigurisht edhe kjo ka qenë një ndjenja ekstra për të dhjetë ju. Po, edhe që deshëm e thonë edhe me herë se harohë me kalzu, se më ke vetë a një është krenor, ma krenor besoj që na dyja
e ban që kur vin qikat vogël, të vogla, treja. Ma të vogla se ju. Jo metro. Metro pa ko. Ta na dëqysh tojnë ti dollë për mu, në du më bo se ti, du më arritë se ti, ta na dëqysh një shumë akrenor, se so veç që lumë për Kosovën, po edhe që je dollë për qika. Pikërisht edhe kështu mundet edhe më rritë edhe zhvillimi i futbollit të Kosovës. Të i po që keni pas edhe bashkëlojtare që luajnë në ligën e Kosovës, pak a shumë, a keni mujtë mi përcjell, ndoshta se edhe pak transmeton që shumë keq ndeshët e futbollit të Kosovës, edhe kronika bëhen pak, po praktikisht kur janë do lojë të forta si që është Mitrovica me Evalin, mund me pa ndoshta në highlights ose kështu. Viola, ki kontakte me vajza që mirën këtu me futboll ose nëse të shënojnë për ndaj ndihmë, ndaj diçka kështu, ke, a ki kontakte me lojtarët këtu? Po, besoj që dyjet kena. Jo, nuk nimi qdo dit, amo për shembol kur i vynë dikojnë a dishka ndim ose na shkrujnë para pa problem. Se goja pak. Të mur goja. Po, i kena lidhjet të mira edhe qdo. Snimi qdo dit, amo... Me rëndësi që gjithmonë kanë ne të themi kështu der hap nëse duin diçka për shkak të eksperiencës që keni në ligat pak më të fortë. Erlet, Qyshece ka paktën ke shumë më i pa, a shet që ka këtu futbolliste talente në Kosovë, po mundësit nëse i krahasojmë, ndoshta ke shumë më i pa pak a shumë, për shkak se ndoshta kredit vitin e jashtë, po mundësit janë shumë them kështu të kundërta me ato ku jeti aktualisht. Ke pa që kemi talentet e Po, kemi, edhe une shpesh i tham edhe do qikave, adi, po, mu, une punina dhe qysh kashe, mu mu kanë hop. Mës në e the mikrofonit, lutëm, kujdes me mikrofon. Po, më vjen kash, adi që une i kum pas mundësin për me arrit që shto, adi, për më nalt, edhe me shku, adi, me lujt në Gjermani në ligë port, në ligë fort, se besoj që shumë mica që lujnë të na, mujnë me lujt në ligën e por. Une besoj edhe që në ligë por, ko, ma dopta letar se sa që janë këtu në Kosovë. Vecë se mundësit. Po, veç mundësit. Në ashtë atash bëhet pak mirë. Me parën janarë, në ashtë atash transfer dimet. Në shola në e qëllë një telefonat, të që në atje, kur vina. E kundru adresën, se kam adresën një. Si e të në Gjermania, okej. E leta nuk e përret, kështë që më shka në Gjermania. Ajgare, jo. Ajgare, sigurisht. Mirë se vjenë në Gjermania. Pa tjetër, hajde një pak me posë, e që kësëm. Bujrum, erda. Që e vjullë e para. Përmendë shoqe cimire me një dhomë. Qa është cimire? Cimire është dhomë? Roommate. A, cimire. Që kjo është cimë, gjermanisht, e. Cimire. Që është dhomë gjermanisht? Cimë. Cimë. Cimë, po dhe, ona me cë, jo me zë. Na kena me cë. Ju ka ndimu kjo, mëse këshën gjurë. Ju ka ndimu me u bo dhe shoqet mira përveç që jeni bashkëlojtare në fush, dhe më thonë ju ka ndimu kjo që jeni kur bashkojni, dhe më thonë jeni tonë kohën bashkë, me kryu një lidhje dhe matë mirë, me zvete. Cila do një, s'pe përmeni? Ju, a? Po ndohet si përshën e ju dyat me zvete për flëk, a? A do të me fulli. Për flëk, po gjithë. A do të me fulli, a? Jo, besoj që po na jena... Violeta. Kur ju mirë që na fund edhe kështu. E për çfarë tani kena vendosur edhe mu bë cimera. Mësu diçka të reja, më shaj. Po, i që na pun shumë mirë, sa rgëzomi. Edhe po më duket muhabeti më i madh është me kesh. Vesh po kesh. Oh, sa keshim na. Unë gëzona me orën kombëtare se e di që është kjo dhe që keshi non stop. Unë disponimi që hiç pa thonë sa veç po kesh. A e nalëm? Ja, së më nalëm, më nalëm. Ja, shumë mirë, po kalëm. Përmen e jenë gjithë mirën, jenë të esil në podcast. Po flasim tash pak për Kosovën, po përse që shumë keni qef shpesh më orë në Kosovë, po në atër është pak edhe obligimet. Dile ti me shumë befasi, po më dohet se ke pos plan ish më orë. Dje e kom dzirë biletën, 4 orë mas e kom dzirë, e kom posë aeroplanit. Dhe fjetë më thonë, pa plane pas ke bu. E leta veç e di që ka qenë këto për shkak edhe të nxarës që ke për, dhe më thonë, lauratët e futbolit, ku po ashtë të ke marrë. E ke marrë një qmim, kur jemi këto, e letë që është boni mëni kë qmim që e fitove në vendin të, dhe më thonë, për përfatësim tërkomtar ka qenë kjo shmim që ke marrë. Qushë ndjeve në ato momente? E po që ke emocionume? E po që ke emocionume në fjellim? Jam të vetë, ata tha ma peqë ata që e thash ati. Ja, ajo kënë shumë zyrtare. Fajmë ndire të gjithë që një. E kumë super me tri dhe. Shumë feshë në kënë ajo. Jo, shumë krenor, më të thonë drejtë se më duket, e para jam konë që e ja është të ka mërë një qmim.
edhe po edhe aty diqysh mi po njerës që i kumbo të lumë tër, print janë konë kanor ekstra për Gjermanis, edhe i kumbo që janë shumë krenor me mu e tana edhe mu më ka gëzu shumë. Edhe, po... U po edhe në fjallim dhe në qëndrimin tënë se e kumë për cilë ceremonin. Mas jena te Kosova, Viola për të rëgën që shumë shpesh vjen, e letë so herë ki mundësi me arë në Kosovë për shakë obligime, ki pak ma ndryshe, po, pak ma letë ju e këshyrë këto pushime të shkollave, mas e ta që më rëmë veshë është edhe mësuse. Kur kam pushim punë, kam futbol. Futbolën e lidhë, shqiptarët nga që bujnë, hajtë se smutë, jo gripi, hajtë i lejtë të fore. E lidhë, tani dolin të vjullë. Unë nuk mujë me orë kështu pushim, e borë nuk mujë me orë shpesh në Kosovë, ama që lujnë anë komptare nga bjenë gati për gjithë dhe dy mujë mdukët, me orë këtu në Kosovë, e ta nga dyqysh mund është me bo dhe me lidhë një si pushim të vogël, një ditë për para, një ditë ma vonë, ose qështu me orë të në. Po, po. Edhe kështu ta na veç verës edhe dimrit, kam qef me orë gjithë. Ma bojnë shpes këto shoqet e Gjermanisë, hajde shkuj na verës në Spanë, aty janë i thoshe, hajtë mërë jam të shku në Kosovë. Ska me Kosovë. Hajde në Kosovë, krejtë. Hajde me ju, mas mirë ti. Vjoll, ti ndoshta pak ma shpesh më nëshë më orë, për që shë kiti pra ama rronë. Vete so herë u konë, si vjenë. So herë e konë, so herë e konë të këto. Amo erda jo me lendume, s'muj me punu. A, pas këmë zirë, dhe i përshëndë. Shëshyrë që intervjista është Shqipë, dhe ai hojnë se, dhe në ai hojnë se, se merë vesh intervjistës. Ja, Zvicër kove shqiptarë, s'munë që. Edhe u ka një loj shumë e rëndësishme, kundër Bulgarisë, thash për i mbështeti ekipin. Po veshtjeni në zati stadion, Kosovë, përshë, jep shë kojë gjazor dhe në mërë. E leta të dhe Angola më ka. Po bre, leta i ka leke, si mësë me kërë. Veshtë që shësha një, dy, tre, bab, go, bab. E mërë këtë topin, unë e mërë shanatelin me gjithë, se disha. Po, sigur, më rëndë si që u konë edhe transmitim, si ka një golat, që kjo është e mira dhe patit dhe. Dhe me ka të të shka se... Na më duke deri në pjesën e porë, veç njëmë njëjë në konë. Po, keni konë të unë tani. Edhe prind e me kanë orë ekstra për Gjermanijës, në qatë ditë janë kanë flitëru këtu në Kosovë edhe për me këshirë lojen. Edhe normal loja u konë në 5, po tana na kanë qitë njëra njëra, po. Se kena qenë, po. Edhe ato e kanë pas flitërim për në 12, ose se di sa me mri në Prishtin, po tana me kolonë deri sot kanë orë në Pudojevi kena pas lojen, janë vanu, s'kanë orë pjesën e porë. Edhe thana unë në loj, belet u lujt, unë të lip, sa shqysh pas ka nërë halo. Kur erdhe në thana, ja kina njësë rango dhe bam. Që atë të tjena? U kom të i prit. Do në mos të vishën, na kina pos rëzik me unë. Rëzik me unë. Shqyrë që ka nërë. Shqyrë edhe keni luj shumë e mirë edhe po që për meni atmosferë e mirë me selektorën e re që përshjet që ka ebë një energjit mirë. So jemi të Kosova, kemi në nëllë përmënej, so jemi në qëndrim këtë në Kosova, a jeni të dollë pak prej, thëmë kështu, dietave sportive, më të vojza, flia, pite, mantia, kësi sene. Më s'kallëzë gjermanisë. Lise, krejt. One... Jam të qëndru në hotel, kështu që pak ma shtirë me... Ska mantia të ja? A ska mantia të ja? Ska mi banë këtë. Qëtash në furë, këna më nëllë mantia, këna me t'i përgati. Amo po, hanë nëherë makarona ose t'i shka... Këta johaj në akrejt, nëj fli, nëj... Zvicër, kështu... Jo, hala s'kom hangër. Ku po kesh qëtë? Qka, apo dën fli, apo dën mantia? Mantia, okri. E rrit, te? Unë e pitën e kam shumë arak. Te e për marak më thonë drejt. Ta ma shqiptore. Kur vjen momi në lojë në Gjermani, mu më po. Me pitë. Më së dhuj me pitë. Ja, unë e thire. Mam, a pe barë dhe pitë më apru? Mas lojë. Ta ma se i kështu si proteina boost me tjepën. Pa pitë më thajda. Pitë me pore. Pa, pitë me pore. Bëllë dhe e mira. Mas të vitë jena në pitë. Ato pat ligjana me kip. Organizane kur të ngritë. Me Më në shko? Tere flin. A, kjo është e fort, kamarjeri fort është. Po flasim pak edhe për këtë suksesin e përmendë në paka shumë, ka dalë në një grupë bë Kosovë, atash në Nations League. Sigurisht që kanë me qenë disa shtete pak matë forta. Sojnë gjasat edhe aty të pak në kemi paracitit mira me vazhdu këtë e curin e mirë vjole. Adhë pëse nuk i dim ende e këndështar, po sigurisht e dini që në do shtete pak matë forta se Bulgaria dhe Maqedonia që kanë qenë. Besoj tash me trenerin e ri, ka mu kanë shtir, amo kina me pas shanse, si të dolmi si ekip edhe si të i këshirë me lojt mu përgatit që mirë, besoj që kina shanse.
Po, edhe unë kam bërë shtira, më futbolla shkejtë të mund. Se qysh tha Viola, kjo trenerja shumë, adin shumë na ka dhonë. Mu për mu, ekipa kështu u zhvillu te për mirë, në këtë vit që ka orë kja tasht. Edhe mu më doko që edhe letart, vetë po shojnë që na po mrim dhe shka edhe kështu jashtë grumbullimet e Kosovës, po ushtrojnë ma shumë se sa për porat që shukon, edhe peshojnë që na po mujna me arritë shka, edhe besoj që ka më bo shumë mirë tasht. Edhe që kina shku nashta një nivel ma nalt, po kujt, adi nuk i dit nashta na bjen edhe apeti kush ma... Mas prafës, mas po. Nuk na bjen ashta na i... Të shpesujmë me pas edhe pak fasë. Kujtë, Zvicër. Zvicra, Zvicra. A më përse, Zvicra ka më konë... Nashtë pak ma letë. Okej, të shpesujmë me pas njerë fatë pak nësë. Unë e së këmë tonë, fajni, a më unë e si këmë tonë që këto fjallë. U kri, shqyqer jena kamerat i më në gjithë. E letë dhe veç një top gjatë dhe... Edhe në kri, u pa dhe luen e kalume. Ndryshe prej moshkeve, Kosova tek vajzat ka pas shumë sukses, pra duke përfshirë këtë ciklin e një mëndesheve pa humbje. Për ndryshe, besoj që jeni të informume, sukseset matë mëjët sportin në Kosovë i kanë arrit vajzat, femnat në këtë rast, dhe më thonë me Linda Kelmendi, në shoqet e veta, oje, se pjo mërmenja që na moshit i na dëpë këtës, për mujna me fitu në e farë medale, ose me kalzu, kështu pak ma sukseshme. Kull, kull, kapitene, po të respektan, do të mja e kapuqin, a që dhënë në kështë, po jo. Piftujna më krejt ma shkët me arë me këshë lojnë tonë, ka zërë, mi mësupa. Kena pas bë thire, se dhe në lojnë e kalume, pak ma shumë ka pos fama, bile ma mirë ma arë ma shkët, pak me mësu qësh lojt futbol dhe kolektiv. Jo, së di qësh, adin... Une, zdi ashtë ashtë qështo, a më besoj që kur je femen, Fremat Kosovës janë bret forta, qysh me thonë? Forta edhe besoj që edina që nuk na, jo nuk na vlerësojnë, po se kina halo, qysh me thonë, em di, afmer kësam kajtë. Bërë edhe anglisht, unë e di anglisht, më një anglisht, më drejtë. Nuk na përcjedhin kajtë, e për qëta besoj që halo ma shumë bajna, por mi kalëzu kajtë dhe hej, edhe na dina dishka. Edhe... Por me bëzën i ma shumë një. Besoj që nuk presim prej neve që arritin dishka, edhe tana kur... Apo funin mirë, kalëzështë të s'pëpesuvin. Dola, kalëzështë. Në që ka pak gjermanisht, a më së perështë. E hupa ta është, më përën rejtë. Po, këtë të thonë që, qa këtë të thonë bre? Qa tha? Këtë të tregu që pëse femna të jenë matë furta në sport. Në armi ju papak, që të kemë dika, po gjësë se... O, në që të thash, po? A, të jetë, po. Qa këtë të thonë Erleta? A jeni këtë vla, veç përna këshemi? Veç për kashni, si është puna për cjallë një kështani e në fojnë. Sënë seriose që ta djemë. Ja, ja, ja. Mirë, po kalujem pak edhe të diçka tjetër, po flasim pak për planet që i keni në të armën. Jeni pjesë e dy klubeve që shëthash me renome, me emën, cilat jenë planet për të armën, po flasim në aspektin e klubit, nuk e di që shëndrëni me kontrata, s'ko më lëmtu se e kena po intervjisën kështë jo zyrtare, kështë apëshën e kejtë në orë, e na ve shkullë, jo me te shakatë, cilat jenë synimet për vitet ashmen, vazhdem. Erlit, kapitenës të jarë, kapitenës të do të me ty tani për edhe dishka që tash më këtu për pjesën e kapitenës. Okej, po ne kam edhe pak kontrat në Hoffenheim, po nuk i dijet, adin me orë një ofertë mirë, pëse jo më smendru, unë jam kështu open-minded edhe shumë e qelë për oferta edhe kështu, nashta me jetu dikun tjetër, adhe për mu për shemëll nuk do të menej gjithmonë në Gjermani, ko edhe në Angli, ko dikt mirë, në Spon, pse jo, adin, kam qaf edhe që e kam mundësi me futbolin me pa botën, pse jo, edhe në Amerikë po zhvillot futbolin femrat edhe po shtin pare, tana, adin... Kështë djetë, kishë marra e cë oferte shumë e fort që... Me shku në Amerikë, pse ose që po të edhe në Spanjë? Po në Amerikë një me, ku o të është Lyon, që shë ka jamrin? Në Amerikë nuk e për cilë e fort ligë në Amerikës? Po është një, e kanë shtitë është milionat edhe është të jetë shumë mirë. Po përshjetë edhe në futbolin e mashkëve, për shumë transferimi mesit e ka bëtë vetën, edhe në vishmimet e tjere tjere. Vjollë, cilat jenë planet e tua, a dënë ma shumë me u bumë, halo ma mësuse, a dënë me vazhdu me futbol? Punën edhe futbolin me bë bashkë me kohë edhe nëse s'kom probleme, mirë është. Po në ta që më kanë e lëndu me si vjetë edhe në vjetë, njëjtin lëndim, po qëta pak u bë këtë ma
plani më ka. Po, ama kumë thonë, unë e luj, jap gjithë maksimumin, e nëse bëhet diçka, e provaj, nëse jo në cëre jam mirë. Po, edhe me punë. Je mirë, normalisht po. Këto duhet, siç e tha, me i bu. Unë pak më shtirë se më i lëm fëmijët vet. Do të them se më kanë martuar se më i lëm fëmijët vet. Se shumë kohë. Ëh, e lehtë, ja është kam kujtu te pjesa edhe përmende, sigurisht jeni prej sanave që ke qef me shiu si futbollist është edhe Liga e Kampionëve. Sigurisht edhe kjo është ndoshta një synim që përmende me Hoffenheim, ndoshta me dal në Champions. Të mungon kjo si më thon në karrierë më pas si shtesë karrierë. Tone. Po, për mu qëllimi është kur adin gjatë këtë karrierit them me lujt njerë Champions League, është më duket ëndër kështu për qëto letarë që do me arriti shka me futbol, se Champions League është më ndryshme, se normal, di... Normal, veç kur t'ja nisha t'him në po, me parë t'jene. Qot likura. Normal. Cilat kallëzati e ke pas eksperiencë me Champions League. Pikërisht, qush është eksperiencë, apshe? Po, dhe? Ti diçka ma shumë kjo ma pak edhe me po bëshet në farë violete. E kompletume. E qush ka qenë me lytë në Ligën e Kampionëve? Po, shumë mirë. E si dhe mos kure njën muzikën e paralojës qot likura. Po një për e po që shumë. Ke gjithë qa, po shumë mirë. Qot likura. Tërqethet. Po edhe qartë, apshe? Sorry. Ne pasjet shumë gjon. Po, jëmë konë në njërë e lëndume, jëmë konë qikus, njërë e i sërë e konë e lëndume. Kalëzo njërë, pretë vëshë, po kalëzo së herë e ke pas të qëta. Po, këto të është 5 në herë, anën e majtë. Pasë me qëri plëmë. 4 herë kër jëmë konë e vogël. Okay. E ta është i 5 në herë. A më falë, apo lunë me krakë shto, apo lunë me konë futbol? Kjo që shto e po, konë. E leta në ganë, one do të mi shtimë. A, dhe, po se... Dhe më po vëmë, kjo si bodyguard para me e shty njerës. Dhe dalë shu rrugë. One ngoj. Okej, po pëse që mas e veç që Viola ka shiu, po pëse me dhe letën shumë shumë. E shion edhe letën, në se kom shionë. Pa tjetër shka qare. Po du mjë vetë pak për futbolistët cilat ju pëlqenë, cilat ju indjekni, apo si me thonë, kur të këshirë në keni qefë dhe qka me vjetë për tyne. Vjollë, cilë është futbolista që të pëlqente? Unë me kalëzu drejtë se për cili shumë futbolin, a më do lojë ku janë të shkejtë kur thojnë e leta e që sonë të kam e këshirë që lojë të njëllone. Skiqare, a? Skiqare. Dona me këshirë, a më më pëlqenë Virgil. Virgil van Dijk. A më se për cili shumë, po... I mirë është, po së është edhe pozita jo, të mbrojtë se që është. Pozita jeme edhe do këtë mirë kështë. A, kjo është e vërsa, të që këra medalatë, këra medalatë. Ta është prëndë, na një prëndë. Ja, ja, se në olim vështë, ja, të bashkë të ashtë popën këtë interesantë. Erdhomi këta. Se të në venë, se këllë okazionin. Letë, ty futbolisti, apo futbolisti që të pëlqenë edhe që për cilë kur kaloj, ki qef me këqyrë dhe me marrë diçka prej elementeve të soja. Për mu, Fatmira Bajromi, ta është Alushi që ka emrin. Po, të burit ta është. U konë gjithmon idull, edhe kom desh me arritë si aja, edhe po ta është e kalon futbolin. Kom shpresu si fmi që dikur kam i lytë bashkë me ta, se si na konë shumë midome me vjetë mdukët. Po aja ta na maherët e kalon futbolin. Edhe kështu të mashkët, unë e për qële Real Madridin, shumë e du. Spëdeshe esë, spëdeshe esë. U shumë, ma fajnë dire qumë për e të rritë. Pa, se për edhe që me matë forë dhe që ka me thonë ma shumë. Unë e pëpi uj. Vladetu, vladetu. Edhe më pëlqam për shamë Vinicius Junior se lunë pozitën të amë, edhe qatë stilin që shiko, me nja që lunë që ka përsen. A, që është samba, dhe ti një qef, valzën samba me topin. Viola, që jelini temë interesante, që përdu mi pytë futbolista. S'po bën mikrofoni. Ja, po bën shumë mirë. A ju ngucin futbolista? Po. Po, që ka shtë deshda? Po. Shumë e sinqerë. Jo me në ngutës, po në këshyrin, besoj edhe gjërë letër. Si ti kena për me këshyrë, po flasë kështë pakat. A më jo, edhe që me thonë, nështë i vjen interesant që edhe na lujna futbol dhe na njetim profesion për qëto. Kështu me në ngutës falë se po foli për të dyjet, a më po foli për që më mund. Që me thonë, janë gjithë në këshyrin, po me ngutës kështu për skeqe. Ska ndodha? Jo. Sigurisht nështë ta kanë, jashtë ta futbolistave, kanë nështë ta një farë, tremë djenë mjë afrut, pak të mjë shënu, diçka mjë thonë,
Mirë po dohë është dhe shka kanë tre. Ka tutën. A më qështë po, më tutën? Djemë për shamu, djemë jo, jo futbolista. A kanë frikë me të shkryt me të apo po dohë është mirë ose dhe shka ata të shënojnë. Jo, kështë frikë s'ka, në adin thojnë komplimente nuk është, adin komplimente me dhonë nuk është dhe shka. Normalisht e kështë. Adin edhe neve në vjen mirë që në bojnë komplimente. Se nështë se di, ma shkët ma shumë menojnë që farma që linë futbol nuk do kënë të mira. Se di pse, kanë të... Rënë është ajo. Falemderit. Po, po besi po bajtëm. Edhe për shëtanë, tana, kur da shojnë, tana, adin, na thojnë ma shumë, e, ju luni futbola, po, po, që shka pytja ma herët, ju luni futbola. Dhe sot ju shojnë në uniform ose ndres. Më thonë, ka rast herlit ku edhe futbolisën, ndështë ta paka shumë edhe muabeti i futbolit po, ju. Po, të na për shumë në klub, jena shumë të lidh me futbolisat e parës ekip, se kem edhe kështu shootings bashk, kem na intervjis bashk, edhe tani na bjen edhe shumë e nejt me ta, edhe kështu shkojnë adin mirë. I kem shok kështu që shme thonë edhe e respektojnë njën i tjetët qëfar që kena mri me futbol dhe qështu, ato vinë shpash të na për shemëll, vinë me këshilojen, shumë shpash. Edhe shum... na shkojnë, tana qështu adin. Normalisht edhe, kur jeni aty pjesë aty të kampusit, ju bjen po, më kun shumë po. Shum shpesh bashkë edhe, si me thonë, keni po. Relacione të punës. Po. Tu kalu ku shumë të mirë, ku apo na shkën shumë shpejt, ama kemi edhe pak diçka me diskutu, po kem qef një nga një mesaj të fuqishëm për dëgjuset tona, po flasë për futbol të që në Kosovë, ndoshtë a vajzat e reja, për ndryshë besoj që këtu e dini qka, diçka që kanë pëlqen, edhe vetë që mundona me supportu sa ma shumë sportin në përgjësin këtë ras futbolin, kemi një dy liga të u 17, në mundon under 17, po thuj se në dy grupe nga një mëtë ekipe, që është një punë kogja mirë që po bëhet me vajza, po kur vjen ta një punat e mundate profesional me kalu, ose me marë rrugën e shkollës, zakonisht shumica ose 80% e vajza vendose me marë shkollën, edhe një numër shumë i vogël paguën, ndështë edhe për ata dhe dëshpërun. Cili është mesazhi i juaj për këtë punë? Viola. Në është ta fulla shumë së më këtë të One ta shte për punë edhe për shkollë i kisha thonë Voice of ose Kate-ve. Po, pa tjetër, po në këtë rast. Por me provu, jo minjer herën e parë me thonë hej, one ta shpo shkajnë shkollë, por me provu sa ma gatë shkollën edhe futbolin me lidhë. Po. Edhe kur mos më nalë me thonë maksimumin edhe nëso shtirë ka njëherë, se pëse që dhe leta dhone kurse kina posë letë. Po. Po... Edhe një shambull, në më dhëmë ti ke edhe punën, po në anën tjetër se ke lonë futbolin, këtë rast e nash pak ma ekstreme. Nëse shkën të futbolin, nuk kanë shumë rogë të mirë, du të ndoshta me gjithë dhe një profesion tjetër. Pra ndaj, po ta që me marrë një mesaj. Edhe unë lodhë në shumë, ka ditë që thamë, hej, s'po mujma, a mo futbolin mi ka mundcu mu shumë sene, ku nashta pa futbol kurë si kisha pa ose shoqnin ose venet, por qëta besoj që është ishka shumë e mirë. Elit. Po, edhe unë e besoj një arsye pse na dyja tash po flas për të dytë, po tham arsye pse kena orë në Kosovë është më kon idol për tjertë me po që mund është me lidhë mësimet ose punën me futbol, edhe mund është me arrit dyjat, edhe na tash të kena qatë qëdhim për me që futbolin në Kosovë ma përpora, edhe mi kalëzu që nisja futbolit se edhe na si femrat mujna me futbol, mos e leni këto djemë më ju guc. Qashtë edhe luni futbol. Po dhe luni futbol, se... Ate shumë me ka dhu për shamull na so vene kina po dhe qa kina po krejt me... Vesh për shkak futbolit. Sport është një pasaport po, e ja zakonshme. Po, edhe tana dyqysh po du më konë si shambull për tjertë me thonë ej, edhe unë e po du me po qëto vene, edhe unë e po du me arrit qëto sana për adin qikat vogël, për edhe në ashta... për djemë, adin po, normal, që shnashojnë. Mesaj motivus. Po. Dy pytje shumë të shpejta për fund, a me ndoni me u këthy pas përfundimit karierës aktive, me u këthy në Kosovë, që të përvojnë që po e përmendin, do shta nesër e letë si trenere, ose ndonjë pozit tjetër si zyrtare, apo drejtoreshe, e fëmëtare, sa po kështu me ra, po flasim për me u zhvillu futbolli, po flasim pas disa vitesh, kur sigurisht që edhe kjo përvoja jote ka me jep një shtysë edhe një zhvillim atë madhë futbollit. Qëka, a ke menu? Po, ku menu shpesh, unë e tepër edu Kosovën, besoj që në adin në të armën ka me bo dishka në këtë drejtim, se di halo qka se... Më thonë drejt trenere, se di ba, amo... Së më nështë dëmë, amo, okej? Se kam nërë, batë. Ani, shumë nërë, e dëmë, e një vetëm. Besoj në me që
kam e bëu diçka për Kosovën se shumë e dua dhe po duam të çu përpara. Edhe mas karrierës tam, sukry me zhvillim, po po duam rrit me arrit më shumë edhe me provu çishte muj me çu na shtatë pak përpara. Patjetër, unë besoj që shumë mund mendon kjo Viol, ti me nerva e ke punë mirë sigurisht, mase veç më është. Mase veç më është me humor me fëmijë që është një specifik shumë e vështirë. Pretendon atë, a mendon atë me ardh mas disa viteve kur e arrin atë ose përfundon në farfurë me karrierën, ndoshta të shpresojmë që mos detyrojnë lëndimet, po ata mermania më këtu në Kosovë me jap eksperiencën tonë sepse me çit trinim me këta njerëz mundemi me bëu diçka dhe me shty shtetin përpara. Po edhe unë e ku menu për këtë temë marë në Kosovë, me bo, ose për i Zvicës të shka minimu varë tani që shë kam punë. Me që në e këtu, unë edhe tash, kinder gartën po, a ku menu edhe qështu, amo edhe ku menu që nashta përshme me letën ose me doqikat komtarës më bo dikur bashkë, Gjenerata e ardhë. Po, kur e kryna karjeren, ja minimu këto ose me qëllë di shka. Po, që me rëndësi që keni shto mendime dhe të ardhë shpesh, sigurisht që e rritni edhe ma shumë dëshiren për me nimu futbol në Kosovës, po edhe përgjësi Kosovën. Diçka që deshta për fund mjë pytë edhe që e përmendet, me futbol keni arrit me otu në për shumë vende, cilë është pri vendeve që ju kalon mresa jashtë Kosovës, normal, se diskutojnë që e mba një mend që keni mujtë pak me shëtita dhe me pa një kulturë tjetër, diçka tjetër. Shumë që ti ka që e mba që... Menoh, se edhe në të kalëzaj tani njës, që nashta si nikon. Okay. Hey, për mu, qyteti ma e bukër, s'po folje për Kosovë. Ja, për Kosovë, lamë, ja. Kosovë e bukëra. Për mu, Roma. Okay, Roma, po. Shumë pëlqen, jam kon tash 2-3 herë edhe... Vetë, kështu, jashtë a futbolit, okay? Ke po, vizit, jam kon njerë me futbol, po kështu edhe jashtë a futbolit, u duft me shku se shumë u ka pëlqy. Ka pëlqy, okay. A futbol me futbol çka kena? Po çit ka ro, edhe kështu, edhe vetë që kemi, s'është problem. Po për shkakun do të ishte në por ka qenë në Romë me futbol, pastaj e ka tërheq me shkuar edhe një tjetër me futbol. Edhe në Spanjë na shpesh na kështu alum ti pa viza. Po ti kam vjen shumë kaq që jos mundi me shkuar në Spanjë. Se jo vetëm në Spanjë, po besoj se udhimi është kjo gjë në far shkollë kur shkesh. Po ona lasim kaf. Spanja e po mu Spanja, wow. Mund pëlqen Spanja shumë. Jena kanë kështu dimre që na gjithë kamp në Spon, edhe Valencia, krejt, rrethet. Ku është në zetë atje, po, ku është në zetë. Te për mirë. Por që ato dhe vetat Murishë, s'ka që jam me ndru Majorën. A, që Majorën jam konë, po. është një vend një ashtë zakon shumë. E këna, e këmë po në Google, zëse di. E një vend të, e cilës vend që t'ka pëlqy? Po, s'po di të shumë e thonë, a mo nashta Amsterdam, kur si më konë, ta shkina pas... Para një ove. Po, te. Po, që ato dhe... Na kina pas Champions League atje. S'kum po shumë sene, a mo... Ka njerë nuk duhet shumë sene, po dhe, me për me... E një energji. Po, a më kështu shumë vene kina po që do të me menu pa. Ma gatë që... Pytja ma e shtirë keqë kja. Unë mu masi nuk këm vetët, unë pjo kalëzëk, unë këm pos... A do me basë, kira pytja, me shtë e i ban pytja, pa tjetër normal, kjo është bashkë bështetim, pa tjetër pytja. Unë për veti, për shtypjet matë mira më ka jepë Katari, këm qenë ndoa të Katarit, edhe këm pos... Si me thonë, dire të kjo dire, këm pas lërgë Neymarin, u ku një farë turniri Neymarit, edhe me po dhe mund ka qenë 4 ose 5 mëjë para se me fillu kampionati botëror, me po që shu bu krejt, në mund krejt shteti që është regullu veç për me bu kampionatin botëror, edhe që shkanë thonë njerës që kanë qenë me po kampionatin botëror, pëse u ku shumë i veçantër se është një vend shumë i vogël, pra fërsisht në është adhe sok pak ma e madhe se Kosova, ke mujtë mi po 3 loj, sepse u ku shumë ofër bile, s'ka po si kësi të lovije në komunikacion si të na trafik, unë ke mujtë me shku për brenda gjusorë ose 4 minutave pri stadium, sepse vendi shumë i vogël, që është një pej veneve ku po është edhe mu prej punës që këmë bo, më ka rënë disa vene interesantë, për shumë në Malt, një vend shumë interesant që ju preferojnë nëse vesë keni qenë, me shiu me po dhe për një me sporte është një farë pasaporte, pa fund që t'jabë mundësi edhe me njëftu njerës. Mirë që i ka nëse keni diqka me shtu që s'ju këmë vetë, është interesant mu përmenë nëse keni edhe ju pytje. A ma mirë këto atje? Valoj në atje alosim kënë, unë alosim kënë atje, po ju mundi me në kalëzu këtë pytje në fundit. Falderit shumë, ishë me Leta Mehmetin, futbolistën e Kombëtarës e Kosovës dhe kapitenën po ashtu, dhe me Viola Avdulin po ashtu futbolistë e Kombëtarës e Kosovës, njëra luan për Zürichun, tjetra për Hoffenheim, ishte një bashkëbisedim shumë i këndshëm edhe për ndryshe një
të parat që kem një podcast me dy persona, domethënë me dy futbollistë, kështu që inshallah keni kohë më në lehtë. E kam një pyetje. A kanë ardhur mantiat? Mantiat i ka pjek. Pite. I ka pjek. A ki saqin këtu me vete vëlla? Saqin e ka marrë edhe i ka bu gati. Ju falenderoj që ishit pjesë e podcastit, edhe sigurisht do të takojmë herave të tjera. Faleminderit, inshallah. Patjetër, patjetër. Kaq sa i përket këtij episodi në zhveshtore, ne do të takohemi prapë.